E kryqëzuan për foton të tregu në Përenjas, vjen reagimi fort i Rudina Hajdarit. Kanë gjallur shumë reagime vizita e deputetes Rudina Hajdari në qytetin e Përenjasit, ku bisedoj me qytetarët dhe tregtarët, dhe për disa minuta dhe vendosi të shërbej në tregu në Vruta Perimeve. Nuk munguan akuza dhe ofendimet ndaj saj, si që ishte rasti i ish kryebashkiakes e Përenjasit Miranda Rira apo moderatores Fiori Darda. Pas këtyre akuzave, Hajdari ka vendosur të reagoj në përmjet rrjeteve sociale, ku sqaron arsye se pse vendosi të shërbej në tregun e Përenjasit. Postimi i plot. Arsye pse vendosa të shërbej në tregun e Përenjasit është vetëm një dhe shumë e thjesht, të lartësoj dhe vlerësoj sa më shumë figurën e njerëzve që bukën e gojës e fitoj me djersën e balit. Jetojmë në një vend ku politika i përulet krimit, banda dhe mafia kanë kontrol absolut mbi institucionet dhe fjala e tyre është ligji e ligj bëhet si pas fjales së tyre. Përjedhoj e gjithë struktura e vlerave të shoqërisë është deformuar. Modeli në fshatra, lagje dhe qytetet tona nuk janë me intelektualët dhe njerëzit e ndershëm dhe parimor, por me trapasët politik që pasurohen shpejt me plashkën shtetërore, apo ata që shërbejnë apo prodhojnë drogë. Ndaj unë e ndjej nevoj absolute që ne të rikthejmë vlerat shoqërisë dhe për këtë arsye do promovoj sot e mot çdo profesion të ndershëm dhe do takoj çdo njeri të thjesht. E konsideroj veten deputete të popullit dhe jo shërbëtore partie. Në fakt, këtë duhet ta bëjnë të gjithë